Të nderuar shikues mirëmbrëma, mirë se takohemi në argument. Zgjedhjet tashmë përfunduan, edhe pse rivotimi në të ardhmen u bë, por nuk solli ndryshim të mandateve të deputetëve në taborin politik Maqedonas, pra rezultatet mbetën të njëjta, 51 mandate për VMRO-n, 49 për LSTM-n. Në taborin politik shqiptar, 10 mandate ka BDI, 5 Lëvizja Besa, 3 Alianca dhe 2 mandate Partia Demokratike Shqiptare. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, certifikimin e këtyre mandateve do duhet ta bëj gjatë ditës së nesërme, në ndërkohë vërtetimi i këtyre mandateve në kuvend do të ndodhë ditën e premte, por pa u emruar kryetari i ri i parlamentit deri në formimin e shumicës së re parlamentare. Në debatin e sontëm do të përqendrohemi kryesisht tek kalkulimet e partive politike për formimin e qeverisë, çfarë qeveri e i nevojitet vendit, çfarë flasin numrat dhe çfarë flasin mandatet, sa janë të rëndësishme numrat dhe sa mandatet në formimin e shumicës së re parlamentare, çka do duan shqiptarët nga partneri i ardhshëm, duke qenë se shqiptarët janë një nga faktorët kryesor për të formuar, dhe sepse pa to nuk mund të formohet shumica e re parlamentare. Për të gjitha këto, në studio kam tre panelistë me të cilët do të diskutojmë mbi të gjitha këto çështje. Kam ekspertin juridik Bekim Kadriu, mirëmbrëma Kadriu, mirë se keni ardhur në argument. Faleminderit. Analistin Ilir Luma, mirëmbrëma zoti Luma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Dhe Abedin Zymberi, analist. Mirëmbrëma zoti Zymberi, mirë se keni ardhur në argument. Bekim, do të filloja me ju, rivotimin në të ardhmes, nëse pyetemi çfarë solli, mund të themi se solli vetëm pak më tepër numra, vota për LSDM-n, por jo dhe për të arrëzuar rezultatin i cili shumë pritej në opinion që të bëhet barazi 50 me 50, po ja që kjo nuk ndodhi dhe tani kemi një situatë kur VMRO-ja kryeson me 51 mandate, ndërsa LSDM me 49 mandate. Edhe pse LSDM-ja thotë se është fituese e këtyre zgjedhjeve, sepse numrat në vota flasin diçka tjetër dhe shumica ka votuar për opsionin për ndryshime në Maqedoni, karshi opsionit tjetër, dhe tani në aspektin ligjor, cilat janë afatet kohore, çfarë parashikon ligjërisht kushtetuta ligji, kush duhet të jetë mandatari i ri. Pa hyrë në detaje, a do mundet apo jo të formon shumicën e re, po ligjërisht si shkon procedura. Faleminderit për ftesën fillimisht. Përshëndetje deri tek shikuesit e televizionit tuaj dhe panelistët tjerë. Duke mos u futur në kalkulimet politike, çka thot njëra parti dhe çka thot tjetra, do të thënë do mos të bëjmë një dallim në atë se cila parti sa vota fiton në nivel shtetëror dhe sa mandate fiton. Për shkak të sistemit zgjedhor që e kemi në Republikën e Maqedonisë, mund të ketë kalkulime të këtij drejtimi që eventualisht mund të nxisin debatin eventualisht për ndryshimin e sistemit zgjedhor që e kemi, të kalojmë nga një sistem në një sistem tjetër, eventualisht si tendencë, si pas mendimit tim është që të reduktohet numri i njësive zgjedhore, eventualisht Republika e Maqedonisë të jetë një njësi zgjedhore dhe për këtë ka më tepër argumente, pra duke përfshirë aty edhe një argument nga këto zgjedhje, fakti që votimi në diasporë dështoi, si pas mendimit tim, dhe për atë arsye ndoshta votat e diasporës do duhet të futen në këtë një njësi zgjedhore që eventualisht do të bëhet në të ardhmen, por ajo për këtë çka do ndodhi në të ardhmen. Më tutje, po. Tani realisht kush është mandatari i ri? Kush duhet të jetë mandatari i ri? Në zgjedhjet përfunduan, duket që nuk ka kundërshtime lidhur me votimin në të ardhmen, dhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor sipas paralajmërimeve nesër do duhet të verifikoj. Në fakt të jep certifikata për deputetët e ri dhe ka paralajmërime që mbledhja konstitutive e kuvendit të mbahet në suazat atij afati 22 ditor që parashe kushtetuta, mirë po flitet që do të mbahet edhe para vitit ri, do e thënë ditën e premte të gjoba unë, tani nuk e dija janë shpikulime ose jo, si do qofte edhe nëse mbahen ditën e premte, afati 20 ditor do tjetë i respektuar. Në mbledhjen konstitutive verifikohen mandatet e deputetëve dhe pas momentit të verifikimit mandateve kemi një kuvend funksional dhe kuvendi mund të funksionojë. Natyrisht një nga pikat e para që do të poshtu në mbledhjen e parë që do të jetë është zgjedhja e komisionit për zgjedhje dhe emrime,
i cili komision pra anën tjetër do duhet ta propozoj kryetarin e kuventit. Po jo domosdoshmërisht kryetari i kuventit duhet të zgjidhet në këtë seancë për shkak se sa është afati ligjor që parashikon. Nuk ka ndonjë afat kushtetues për këtë gjë, nuk ka afat të caktuar, mirëpo është shumë e rëndësishme se zgjedhja e kryetarit të kuvendit shpesh herë, mos them gjithmonë, nënkupton se ka një farë koalicioni brenda për brenda kuvendit dhe është arritur shumica e nevojshme për ta formuar edhe qeverinë. Për shkak se një lloj si qeveria që zgjidhet me shumicë absolute, që tani do të jetë 61 për dallim nga mandatin e kaluar kur kishte 123 deputet, tani kemi 120 dhe shumica absolute është 61. Pra me të njëjtën shumicë si zgjidhet qeveria, zgjidhet edhe kryetari i kuvendit dhe duke ditur që koalicioni që e formon qeverin e formon edhe kryetarin e kuvendit, pra kur zgjidhet kryetari, prafërsisht kemi një shumicë parlamentare të formuar që supozohet se do ta formojë qeverin, por me që një shumicë të tillë nuk kemi, pra është shumë e arsyeshme që në këtë mbledhje konstitutive eventualisht mos ketë zgjedhje të kryetarit të kuvendit, por të mbetet ajo për me siguri seancën e ardhshme. Pasi konstituohet kohore e dhënies nga ana e presidentit mandatit. Pasi konstituohet kuvendi, do të thënë kryetari i kuvendit ka afat të caktuar kushtetues kur duhet t'i jap mandat. Mendoj që bëhet një gabim në interpretimin e kushtetutës kur thuhet që mandatin duhet ta fitojë partia që ka fituar zgjedhjet ose ka më tepër mandate në kuvend që në këtë rast do të jetë partia BMRO. Kushtetuta nuk flet për fitues të zgjedhjeve. Kushtetuta thot mandati i jepet fiks, mandati i jepet partisë ose koalicionit që ka siguruar shumicë në kuvend. Ndërsa shumica nënkupton në këtë rast 61. Kjo nënkupton që kryetari, sipas mendimit tim, presidenti i shtetit, do duhet jetë i lidhur që në kontakte të caktuara me subjektet politike, kur kryetari konstaton që një koalicion ka arritur shumicën, duhet mandatin për përbërje të qeverisë, për formim të qeverisë që ja besoj atij koalicioni. Pa marrë parasysh në senat koalicion, bën pjesë partia që i ka fituar zgjedhjet, ose jo? Me një shprehje më konkrete, nëse VMRO që ka fituar zgjedhjet dhe ka 51 mandate në kuvend, në kontaktet e para nuk arrin të formoj shumicë për të formuar qeverinë, jo domosdoshmërisht do duhet ta merr mandatin nga presidenti. Dhe e kundërta, nëse presidenti ka informata nga partitë politike, dhe kjo sidomos është e rëndësishme në momentin kur zgjidhet kryetari i kuvendit. Nëse zgjidhet kryetari i kuvendit, pra nëse zgjidhet kryetari i kuvendit sipas praktikës ka afat 5 ditor që e informon presidentin e shtetit dhe i thotë në kuvend është arritur një shumicë parlamentare dhe duhet mandatin për ta formuar qeveria ta fitoj kjo shumicë parlamentare. Që nën kupton tani, thash edhe një herë, me fjalë konkrete që mund të shumicën mandatin për formim qeverisë ta marrin edhe partitë tjera dhe jo domosdoshmërisht VMRO. Po mund të kemi ndonjë precedent këtu nga ana e presidentit? Në çfarë drejtimi? Në drejtim që t'ja jep mandatarin ta vënë Nikola Gruevskin. Për shembull, unë kam menduar këtë gjë, mund të ketë një gjë të tillë për shkak se presidenti nuk do jetë hera e parë që do të anoj ka partia VMRO dhe mund të eventualisht ta shfrytëzoj pikrisht këtë moment. Madje ka edhe interpretime nga ekspert tjerë që thonë që duhet mandatin ta fitoj partia që ka fituar zgjedhjet, që në këtë rast do të jetë VMRO do punë me ne. Prandaj mendoj që duhet të jemi më preciz gjatë interpretimit të kushtetutës, e cila nuk thot partia fituese e zgjedhjeve, por partia që siguron shumicë në kuvend, pra ka dallim. Edhe pse pajtohem me mendimin tuaj mund të ketë ndonjë gjë të tillë, mirë po shifni, kushtetuta funksionon në bazë të numrave. Pra, nëse kjo parti e fiton mandatin për të formuar qeveri dhe nuk arrin në kontaktet me partitë tjera të siguroj shumicën, atëherë do duhet ta kthej këtë mandat dhe mandati t'u takoj partive tjera që kanë arritur ta sigurojnë. Deri kur është afati i fundit për shumë për të bërë manevra të tilla, qoftë njënës apo tjetrës partisë. Do të thënë dy afatet janë më të rëndësishme që i parashëh kushtetuta. Do të thënë konstituimi i kuvendit është i pari, në fakt dhe pari pasi kuvendi konstituohet. Keni afatin për t'ia dhënë mandatin partisë që ka siguruar 61 deputet ose koalicionit. Dhe keni afatin tjetër që nënkupton që ai që ka siguruar këtë shumicë të propozojë qeveri. E tani, çdo gjë, nëse njëri subjekt
nuk arrin shumicë në kuvend dhe duhet ta kthej mandatin atëherë afati, pra nuk ka ndonjë afat tjetër shtesë, mirë po afati do duhet të rrjedh prej fillimi. Më le vetëm të them shkurtimisht se nëse më lejohet ose mundemi pastaj ta diskutojmë. Nëse ka mundësi se shpjegohet shumë mirë, unë desha të intervenoj në lidhje me numërin e përgjithshëm të deputetëve në mandateve në parlament. Tashi me liq nuk e di a është 123 apo këto 3 të diasporës janë numra fakultativ. Që do të thotë, këtu ka një paqartësi, madje edhe juridike, rreth numrit përgjithshëm të deputetëve në parlamentin e Maqedonisë. Në që se mbetet klauzula se në parlamentin e Maqedonisë ashtë dashtë këtë 123 deputet, atëre ashtu duhet ven punërat, kinë se atje numri përgjithshëm ashtë dashtë të jetë aqë. Kujtoj se është bërë një defekt juridik që është pranuar që mos të zgjidhen edhe tre deputetet e diasporës, para se ajo klauzullu nuk kam njohuri si është e precizume kjo me diqë me atë, dhe thënë është doshta para se të hyet në procedurën elektorale të regulohet kjo paqartësi. Se tani, si do të logarisim? Parlamenti Maqedonit duhet të ketë 123, apo mundet edhe pa ato 3, edhe tashi do themi se parlamenti ka 120 deputet. Këtu, në që se ka mundësi në i sëqarim shumë profesional në lidhe me këtë paqartësi, s'paku për mua është paqartësi. Zoti Luma, është precizuar me kodin zgjedhor. Kodi zgjedhor i Republikës Maqedonisë në dispozitat fillestare, në neni 5 ose neni 7, është që e përcakton votimin edhe në diaspor, parashet që Kuvendi i Republikës Maqedonisë të ketë prej 100 deri 123 deputet. Dhe këtë nuk e bën rastësisht, përshkak se me ndryshimet e kodit zgjedhor të fundit, përshkak të barazisë së votës dhe legitimitetit të deputetve të zgjedhur në diaspor, u parapa cenzus minimal për atë se kur mund të fitoj mandat një deputet në diaspor. Dhe lidhej aty me mandatet e fituara në zgjedhjet e fundit parlamentare, deputeti që ka marrë më pak vota në zgjedhjet e fundit parlamentare, që si pas kalkulimeve ishin 6400 vota në zgjedhjet e kaluara. Dhe tani, duhej që një deputet në diaspor të zgjedhet nëse ka mbështetje nga minimum 6400 vota. Pra, kodi zgjedhor i jep hapësirë prej 120 deri 123 duke e ditur se jo gjithmonë subjektet politike në diaspor do kenë mundësi të fitojnë deputet 1, 2 ose 3. Dhe për këtë arsye kodi zgjedhor thot prej 120 deri 123 dhe në këtë rast me që si që përmenda në fillim votimi në diaspor dështoj, si pas mendimi tim, tërsisht dështoj, pra nuk fituam asnjë mandat, pra procesi zgjedhor përfundon dhe në këtë mandat të kuvendit do të kemi 120 deputet dhe nga këtu shumica e numrit përgjithshëm mbetet 120 dhe 61 jemi ke numri 61. Gjitha llogaritë do të thirren në 120. Po, po, absolutisht. Ju lutem. Pra vetëm doja të them që çdo kalkulim pra lidhur me koalicione që mund të bëhen, përveç nëse nuk kemi ndonjë qeveri teknike që unë nuk e parapëlqej, është interesante se në këtë mandat të Kuvendit Republikës Maqedonisë, dohet vështirë të formohet shumica e kualifikuar ose 2/3 të vota. Pra, qoftë njëra ose tjetra parti i Maqedonisë të koalicion me gjithë, vetëm ta përfundoj të lutem Merita, faleminderit. Pra, dohet mos të theksohet kjo, për shkak se në kontekst të disa të drejtave të qytetarëve shqiptarë Republikën e Maqedonisë dhe në kontekst të disa premtimeve që partitë politike i kanë dhënë në fushatën parazgjedhore, ka gjëra të cilat janë të domosdoshme të kalojnë në kuvend me 2/3 të votave dhe kjo është shumë e rëndësishme për shkak se për shembull barazimi i gjuhës shqipe me gjuhën maqedone nuk mund të bëhet pa 2/3 të votave për shkak se duhet intervenim në kushtetut, ndërsa kushtetuta ndryshohet me 2/3 të votave. Vazhdimi i mandatit prokurorisë speciale që kanë premtuar të gjithë partitë politike shqiptare, mund bëhet vetëm me 2/3 votave, ndërsa 2/3 një koalicion e një parti e Maqedone, me gjithë partitë shqiptare, nuk mund të kenë. Edhe ligje tjera, për shembull,
rritja e kompetencave të njësive të vetëadministrimit lokal, pra zgjerimi i decentralizimit. Ligji për vetëadministrim lokal, e din, zotë Abedini, kalon me 2/3 të votave, dhe nuk ka mundësi të miratojnë ndryshime, edhe ndryshimet e kushtetutës, preambula, eventualisht, nëse ka qenë pjesë kampanjës parazgjedhore, pra këtë gjithë të tema kalojnë me 2/3 të votave, çka do të jetë shumë vështirë. Po ashtu edhe ndryshimi i ligjit mbi gjykatat, ose themelimi një gjykate speciale, që po ashtu ka qenë premtim, ose themelimi i dhomës së veçantë në suazat të gjykatës penale Shkupi 2, po ashtu bëhet me 2/3 të votave që do të jetë vështirë të arrihet. Tash, përveç nëse nuk arrihet një konsenzus për një koalicion të gjerë, qeveri të gjerë, çka unë nuk e parapalqej, për shkak se vetëm shkurtimisht dhe do të përfundoj, mendoj që një qeveri e tillë e zgjeruar vetëm do ta zvarritë të gjithë situatën dhe nuk do të arrinte deri te ndonjë zgjidhje afatgjate e krizës politike në Republikën e Maqedonisë. Po, këto ishin aspektet pak a shumë juridike. Zoti Luma, do të vazhdoja me ju. Çfarë mendoni ju në aspektin politik, mandatari i ri? Mundësit tashmo veçmo kalkulimet, pazaret e partive politike kanë filluar, është një punë e vështirë që i pretë. Çfarë mendoni? Rezultatet e zgjedhjeve japin mundësi që partitë politike ta kanë fjalën kryesore rreth mundësive të përcaktimit të mandatarit të ri. Me qenë se në blokun politikë Maqedonas kemi dy parti politike pamvarësisht nga i numri shumë i vogël i diferencës prej dy mandateve. Nuk punën, kemi shumicë absolute. Do me thanë nuk ka shumicë absolute, pra u tha edhe këtu. Punën cilën e kanë filluar partit politike shqiptare të bëjnë, është një punë si të theme mbarshme dhe duhet të përqëndrohet në këtë drejtim që mbrënda subjekteve politike shqiptare, pra mandatet e shqiptarve nga partit politike, përmes liderve të tyre, të unifikohen dhe dalin me një zë, karshi gjitha problemeve në rend par që i takojnë problematikës së kauzës shqiptare këtu në Maqedoni, por edhe problemeve që janë çështje të demokracisë, të funksionimit të shtetit, të kahjeve drejt të ku në fakt duhet të shkoje vetë Maqedonia, edhe shumë çështje tjera që janë mandej ndoshta të jo sekundare, por nuk janë prioritet në këtë fazë të angazhimit politik të subjekteve politike shqiptare që kanë fituar këtë mandat. Pra, me qenë se tani është, ai do të përdori terminë shansi i partive politike shqiptare që të tregojnë një pjekuri maksimale politike, një pjekuri, një gatishmëri maksimale për të qenë atje ku duhet të jenë, pra në kauzën kombëtare shqiptare, të tregojnë një pjekuri politike maksimale rreth zgjidhjes së problemeve në cilat gjatë kohë shqiptarët ballafaqohen këtu në Maqedoni. Është e vërtet se tani shumë çështje që janë prioritete, janë edhe në programet politike të partive politike shqiptare me cilat ata kanë dalë në fushatën elektorale dhe janë zotuar para elektoratit të tyre, njëqësisht para shqiptarëve, se do të qëndrojnë basë realizimit atyre gjërave, në këtë fazë gjithsesi nuk do të ketë mundësi pikërisht juridike, as kushtetutare, gjërat të tila të realizohen në këtë fazë. Por kjo nuk do me thanë... Zoti Luma, para se të hymë detaje për rolin e partive politike shqiptare, cilat janë ato vijat e kuqe nga cilat nuk duhet të ketë përjashtime apo... cilat janë kërkesat apo kushtet realisht të shqiptarve në çka do duhet shqiptarët kërkojnë nga mandatari i ri. Një pyetje shumë e thjeshtë. Cila nga dy partitë politike në bllokun politik Maqedonas kanë komoditetin më të madh për të bërë kalkulime të këtilla? Cila parti politike maqedonase është e gatshme ta paguajë këtë faturë të lartë të shqiptarëve për të formuar qeverinë e ardhshme?
Mendimi është sepse kushtet janë në këtë drejtim ashtu. Po, jo, kuptova. Domethënë mendimi im në këtë drejtim është atë në lidhje me atë që veç e kanë deklaruar dy liderët që janë në takimin që e bën një takim dhe dulun u prononcuan rreth mundësive se si do të vënë punërat. Më i zëshëm dhe më konkret në këtë aspekt ka qenë zoti Sela, por edhe zoti Ahmeti në këtë drejtim nuk ka mbet mbas prononcimeve rreth atyre vijave të kuqe me cilët mund të formohet një koalicion eventual drejt realizimit këtyne pikave për cilat edhe partit politike kanë folë, por edhe në për debatet është folë se si dhe në çfar drejtimi duhet ecin punërat këtu në Maqedoni. Pra, ta përfundoj këtë pjesë të bisedës me një mendim timin që nuk është, mendimi nuk ka të bëje se çka do të ndodhë eventualisht në relacionin partit politike shqiptare dhe bloqet politike maqedonase LSDM dhe VMRO, por çka duhet në për cilën kauz duhet angazhohen, për cilën opcion politik duhet angazhohen partit politike shqiptare. Pra, mendimi im është që në këtë drejtim ata duhet angazhohen pikërisht në realizimin dhe përforcimin e kapaciteteve demokratike këtu në Maqedoni, në eliminimin e të gjitha, pra eliminimin e të gjitha paralajmërimive në rend të parë anti-shqiptare nga bloku politik, njëri blok politik Maqedonas, pamundësimin e ecjes së Maqedonisë në drejtim të zhvendosjes nga binari euroatlantik dhe kuptohet mandej vin edhe gjërat që pavarësisht nga këto mundësit juridike a mundet apo nuk do të mundet ky parlament t'jap afat prokurorisë speciale për të vazhduar mandatin, unë mendoj se do të jenë të detyruar të gjithë që do të marrin pjesë në parlament, pavarësisht në cilin tabor do të mbeten, t'japin mundësi dhe shans deri në kryerjen e punës për cilën i kanë ra dakord në një moment, pavarësisht se atëherë edhe më të fort ka qenë partia që ishte deri dje në pushtet, por ishte ajo parti, liderët e asaj partie, udhëheqësia e asaj partie ishte e detyruar në takimet e ashtu quajturës përzhino 1-2 edhe s'di sa ishin, që pikërisht t'japin shansë institucionit që do të ndaje të keqen nga e mira. Pra, do t'i të them mashtu, do t'i detyruje kuptohet në bazë të argumenteve me të cilat posedojnë këto institucione që karshi ligjit të japin llogari të gjithë ata që kanë fajsi në drejtim të kriminalitetit politik, kriminalitetit ekonomik dhe shumë llojeve tjera të kriminalitetit. Pra, ta përfundoj në këtë drejtim shqiptarët, partit politike shqiptare e kanë shumë të letë cilin opcion duhet ta pranojnë. A do t'jenë në nivelin e detyrës të tyre, me siguri do ta tregoj e koha. Zoti Zymberi, cila parti politike maqedonase ka komoditetin që të banë qeverinë e re me partit politike shqiptare, më falni, me partit politike shqiptare, që tashmë në tavolin, edhe pse jo zyrtarisht, ende nuk kemi, sepse takimet në blokun politik shqiptar të iniciuara nga lideri i BDI-s me partit e tjera fituese në këto zgjedhje, do të vazhdojnë edhe pas festave të këti fund viti. Cila do të ketë komoditetin më të madhë për të formuar qeveri, LSDM apo VMRO DPMN? Që në rrethonat që për momentin ekzistojnë, VMRO ka më shumë komoditet për të formuar qeverinë, nga shkaku se VMRO mund lirisht ta kalon tër mandatin 4-vjeçar, duke mos pas nevojë me ndryshuar diçka nga kushtetuta. Do thotë VMRO nuk ka nevojë për 2/3 e votave për ndonjë ndryshim kushtetues, sepse ajo është pajtuar me këtë sistem që ka krijuar deri tash. Problemi do të ishte për partitë politike shqiptare, të cilët premtimet i kanë pasur
jashtëzakonisht me kërkesat mëdhaja, të cilët gati se secila pikë atinë që kanë cek kërkon 2/3 të votave për ndryshime. Në këtë rrethona ato 2/3 të votave nuk mund të bëhen sikur edhe të gjithë partitë politike shqiptare të jenë bashkë. Në anën tjetër, LSDM ka premtuar edhe ajo aq shumë ka premtuar shqiptare që edhe ajo do sot do të jetë obliguar me ato premtime që ka dhënë që të ndërhin në ndryshimet kushtetuese, që edhe ajo nuk e ka atë mundësi, do thot, edhe sikur partitë politike shqiptare të futen me një koalicion me LSDM-n. Kështu si në këto rrethona, nëse VMRO arrin ta bind BDI-n ose dhe një parti tjetër politike shqiptare ta bën 61 deputet, ajo me shumë komoditet do të vazhdojnë qeverisin e saj edhe një mandat tjetër, në të cilën do të tenton sigurisht që të rehabiliton vetë vetën edhe të nxjerrë nga situata në të cilën gjendet. Mendoni koalicion VMRO-BDI? Në rast, tash po hipotetikisht po flasim na nëse BDI pajton koalicionimin me VMRO-n, atëherë kjo situatë na çon në një vazhdim të një situate edhe më të vështirë. Problemi është se VMRO-s ku të thash edhe për të arrit për ajo që duheshte prokurorisë speciale tip vazhdohet mandati, ajo nuk e ka dert për shkak se edhe me 61 deputet bjen prokuroria speciale, ai vazhdon me punë, nuk e ka atë problem. A VMRO-ja për t'ia vazhduar mandat, duhet t'i ketë 2/3 e votave nëse do të nxjerrën nga situata cilën edhe ajo edhe ka premtuar para elektoratit që do ta lufton kriminalitetin dhe këtë qeveri kriminale ta largon nga skena politike. Kështu që është një situatë e komplikuar. Për mendimin tim tash flas se çfarëdo varianti, çfarëdo kalkulime të bëhen brenda subjekteve politike si në bllokun e VMRO dëpëmënesë dhe ose në LSDM-s, nuk do të jenë gjenje të bëjnë atë numër të deputetëve për të bëjnë ndryshime cilët janë premtuar para elektoratit shqiptar. Kjo është mendimi im. Do të shem lejo të dy fjalë lidhje me komoditetin. Për të qenë më i qartë para opinionit, mendimi im është se asnjëra as tjetra parti maqedonase nuk ka komoditet. Komoditeti u takon blokut politik shqiptar. Ata janë ata që do ta vendosin cila parti politike maqedonase do jetë pjesë e qeverisë arshme. Dhe pikërisht, kjo është ajo përparësi që u takon shansë historik, që u takon blokut politik shqiptar të jenë shumë vigilent në këtë aspekt dhe të përcakton se cilën drejtim do ta marrë. Unë kam një mendim ndryshe. Këtë komoditet, nëse flasim për BDI-n, e ka vetëm një komoditet për të quajtur këto parti politike dhe këtë mënyrë që është përsëri në zgjedhjet e parakoshme. Përndryshe, komoditet për të realizuar diçka nga ajo që ka premtuar, atë komoditet nuk e ka. Në tavolinë janë disa pika, do me thonë në takimin e parë që u bo me kërkes me ftesë të liderit të BDI-s, pra edhe burime brenda partijake flasin se nuk ka të largohen nga vijat e kuqe, do me thonë kushtet që i kërkojnë pala shqiptare nga në e partnerit të ardhshëm, mes tjera është zyrtarizimi i gjuhës shqipe, prokuroria speciale të jetë kategori kushtetuese, të kemi barazi ekonomike, njëri nga tre postet kryesore të këti shtetit të jenë për shqiptarët, vendimarje konsensuale, kështu me radhë. Nuk di nëse harrova ndonjë prej kushteve, sa janë maksimaliste këto kushte, sa janë të realizueshme dhe si mund të realizohen? Maksimaliste nuk janë asesi. Kur flasim për të drejtat të caktuara, as një grup nuk është i knaqur me një status që ka. Gjithmon tendenca është për të kërkuar më tepër. Jo se dikush duhet na jep diçka, po të kërkuar ma çka na takon. Unë nuk mendoj që edhe partitë shqiptare janë shumë komode në këtë drejtim, pikërisht për arsye se do e kenë vështirë që me një parti maqedone me cilin do të futen koalicion t'i realizojnë këto kërkesa që i përbëjnë atë qka hynë në suazat asaj që i qojnë vijat kuqe. Pra, tham pak merët, nëse prokuroria speciale duhet i zgjatet mandati, për këtë ju duhet 2/3 votave, ndërsa do hynë në 2/3 votave nuk mund t'i fitoni vetëm një parti. Tani, prej kësaj rjedh ideja a na duhet ndoshta një qeveri e zgjeruar, eventualisht, e cila do t'i zgjidhë disa pika në kuptimin e një marveshje politike, për shembu
marrëveshja e shkupit 3 ose përzhina 3 eventualisht, që do të i kalojnë këto situata për të cilët është e domosdoshme një konsenzus më i gjerë. Përndryshe, ndarja e këtij e mandateve në Republikën e Maqedonisë. Përzhina 3 që thoni ju, kush do e bën atë përzhinën 3? Subjektet politike, natyrisht. Tani e parashtroni e impononi pyetjen te partitë politike shqiptare nëse është çështje për cilën do të duhet merren vesh, natyrisht numri i mandateve determinon pozitën, por nuk është e përjashtuar mundësia që të gjithë subjektet politike të marrin pjesë në një marrëveshje të tillë. Mendoj tani kjo është një situatë hipotetike, po sidoqoftë e kam qëllimin të reflektoj atë se për pikat të caktuara të kërkesave ju duhet 2/3 të votave, ndërsa në koalicion në një qeveri politike nuk mund t'i arrini, dhe tani atë do duhet bëni një koalicion më të gjerë për t'i kaluar këto, t'i quaj pengesa, se ju në momentin kur i definoni ato si vijat të kuqe, në fakt ju i përcaktoni si pengesa, se pak këto vijat kuqe ne nuk futemi në qeveri. Ndërsa pjesëmarrja e shqiptarëve në qeveri është e domosdoshme, ndërsa pjesëmarrja e shqiptarëve në qeveri me një parti politike nuk mund t'i realizojë këto pika, prandaj ju them, nuk është aq e lehtë edhe për partitë politike shqiptare. Pra kjo çështje e imponon pyetjen e qeverisë zgjeruar ose qeverisë teknike, çka unë ju thash pak më herët, nuk e parapëlqej mirë, por në këtë kontekst ndoshta subjektet politike do të zgjedhin një dalje të këtill. Përndryshe lidhur me partitë politike Maqedone, si përmendët ju, unë mendoj që është e shëndetshme për shoqërinë tonë që vëmërot shkojnë në opozitë. Është e shëndetshme. Dhe pikë së pari, dua të them që partitë politike shqiptare e kanë lirinë që të bëjnë negociata me cilën do parti Maqedone. Pra edhe pse ajo rregulla e pashkruar ose marrveshja gentlemen e thot fituesi me fituesin, megjithatë siç përmendi edhe Zoti Luma, partitë politike Maqedone kanë një legitimitet prafërsisht të njëjtë, të balancuar, dhe unë e kam thënë, do e përsëris edhe sonte, nuk mendoj që partitë politike shqiptare duhet t'i kenë duar të lidhura dhe të bëjë negociata vetëm me njërin subjekt. Absolutisht jo, pra liria është që të mund të bëjë negociata me të dy subjektet politike Maqedone, duke parasysh kriteret që i kanë përcaktuar në programet e tyre. Tani, me cilën parti Maqedone? Si që thash, mendoj që partia vëmërot duhet shkojnë opozit që të që të stabilizohet pak shoqëria. Thënë, vëmëro në këtë periud ka instaluar një sistem të qeverisjes diktatorial dhe mendoj që do e mos të partijë shqiptare ta kenë këtë parasysh. Vëmëro po ashtu u përmend në diskutimet para prake, në të gjithë kampanjën e saj ka pasur retorikë antishqiptare. VMRO DPMN ka qenë kundër gjuhës shqipe, për shembull si gjuhë zyrtare, për zyrtarizimin e saj, madje ka satanizuar në kuptimin se zyrtarizimi i gjuhës shqipe ose barazimi me gjuhën maqedonore do të çoka në federalizimin e shtetit, që s'është ashtu. Ne kemi situatën në Kosovë, thonë keni dy gjuhë zyrtare në nivel kushtetues, asnjë nuk flet për federalizim ose për diçka tjetër. Atëherë sa do ta kenë VMRO DPMN subjekti politik shqiptar, konkretisht Bashkimi Demokratik për Integrim. VMRO DPMN vetëm ta përfundoj mendimin, të lutem. E cila ka pasur një retorikë kaq VMRO DPMN ka qenë kundër prokurorisë speciale. Kryetari i saj ka thënë që ne prokurorinë speciale do ta mbyllim. Pra shihni, edhe në kontekst të programeve politike që i promovoni, si mund të bëni një koalicion me një parti ku keni dallime tërësisht ose si them qëndrime të kundërta për çështje kyçe, për çështje që ju i definoni si çështje në suazat të vijave të kuqe. Prokuroria speciale kategori kushtetuese në anën tjetër VMRO thot do ta mbyllim prokurorinë speciale. Kërkojmë zyrtarizimin e gjuhës shqipe, në anën tjetër VMRO është kundër zyrtarizimit të gjuhës shqipe. Tani, kjo është për kampanjën. Mos flasim për protestat përpara Komisionit Shtetëror Zgjedhor dhe gjuhës së urrëqes në baza etnike dhe në baza politike. Por edhe gjithë sistemin që ka instaluar VMRO DPMN është sistem diktatorial, sistemi cili për shembull ka gulfatur lirinë e shprehjes dhe kontrollon absolutisht mediumet. Maqedonia do të thënë ka rënë nga kategoria më e lartë në kategorinë me ngjyrë të kuqe, pra me shtete që nuk kanë liri të shprehjes. Më poshtë ka rënë në këtë aspekt. Një sistem qeverisës i cili merret me
burgos kundërshtarët politikë. Mendoj është absurde. Një sistem qeverisës që vendos të mbylli mediume të pavarura. Një sistem qeverisës në kontekstin e shqiptarve që ka dëshmi, rasti Sopoti dhe rasti Monstra, ka dëshmi konkrete, që kanë montuar sistem, procese gjyqësore kundër shqiptarve. Tani, çdo gjë për cilën partitë shqiptare luftojnë, kur vinë në programën dhe në punën e partisë Maqedone, për cilën flasim, bini ndesh dhe e keni problem. Dhe për këtë arsye, unë mendoj që është shumë e shëndetshme për shoqërinë tonë që vëmë në të shkojnë opozitë. Madje, një numër i konsiderueshëm i shqiptarëve e kanë votuar partinë tjetër, LSDM. Ka pasur shumë diskutime lidhur me këtë temë. Disa janë shpallur tradhtar dhe ashtu me radhë. Është absurde të shpallni tradhtar qytetarët që kanë votuar një parti politike sipas bindjes së tyre. Është absurde. Qytetarët janë mbartës të sovranitetit dhe votojnë sipas bindjes së lirë. Vota e këtill mund dikujt i pëlqen, dikujt si pëlqen, është e rëndësishme. Vota e këtill është pasoj. Pasoj, ne nuk duhet merremi me pasojën, ne duhet merremi me shkakun. Çka është shkaku që i ka detyruar shqiptarët që të dalin nga i votim tradicional që gjithmonë kanë votuar partitë shqiptare, njërën apo tjetrën? Çka është shkaku që partitë shqiptare, më falni, qytetarët shqiptar kanë qenë të motivuar të votojnë partinë Maqedone? Pra, mendoj që arsyeja kryesore në këtë drejtim nuk është se ato kanë votuar partinë ose kryetarin e asaj partie ose deputetët shqiptar që ajo parti i ka promovuar. Jo, nuk pajtoj me këtë. Shqiptarët kanë votuar kundër sistemit diktatorial që e ka etabluar BMRO DPMNE. Kjo mënyrë e votimit që ju sapo e përmendët, pra sovrani është ai që e jep verdiktin e vet, në cilin tabor shkon vota e tij, por sipas kësaj, cila është porosia që në vend duhet të kemi qeveri etnike apo qeveri multietnike siç tani po na e prezenton lideri i opozitës Zoran Zaev. Unë këto koncepte me vërtet i kam pak të, si them, diskutabile. Çka është qeveri etnike, çka është qeveri multietnike? Në Republikën e Maqedonisë qytetarët votojnë për parti politike, partitë politike fitojnë mandate të caktuara në kuvend dhe kuvendi krijon qeveri. Në qeveri tradicionalisht sipas një marrëveshje ka pasur parti politike maqedone dhe parti politike shqiptare. Ky është sistemi i qeverisjes që është i etabluar në Republikën e Maqedonisë. Një qeveri qytetare, po. Qytetarët nëse votojnë partin shqiptare ose partin maqedone, ju them, vota e partive maqedone në rastin konkret, në zgjedhjet tona që i patëm, është votë revolte. Nuk është vot për partinë, është vot kundër regjimit diktatorial të instaluar nga VMRO DPMNE. Dhe ky mesazh mendoj që partitë politike e kanë marrë. Dhe partitë politike do mos ta kenë parasysh, do të thënë ta respektojnë edhe këtë vullnet të qytetarëve kur të hyjnë në negociata me partitë maqedone. Mund të shkat plesërbit nëse mundet. Ajo që thash parzet lidhe me komoditetin e VMRO-s. Këtë komoditet të VMRO-s mund të bëdhi ta eliminon, nëse realisht nuk shkon koalicion me VMRO-n, dhe shkumja e BDI-s në koalicion me VMRO-n është zot vdekje dhe vetë për vetë partinë politike shqiptare, dhe realisht shqiptarët sot më janë vetë dishëm, edhe sigurisht se do të merë dënimin e meritum. Ona tjetër, koalicionimi BDI-s me LSDM-n, nëse asgjët tjetër për të ndryshu këto kushtetutën që thamë, disa ndryshime kushtetuse, vetëm on pozitive ka që në këtë shtet që VMRO-ja ka instalu në çdo pore të sistemit të shtetit strukturat të VMRO-s, e vetëm nga mundësia është që koalicionimi me LSDM-n edhe partitë shqiptare, nuk po them me BDI-n, është mirë që gjitha partitë politike shqiptare të jenë me një koalicion të përbashkët. E vetëm nga on pozitive është ajo që shtetit do t'ja eliminon të gjitha drejtorit që i ka, do të bënë ndryshime. Gati se do të vi, edhe nëse nuk votohet prokuroria speciale, nuk arrihet, me automatizëm kalon procedurat dhe gjithë ato që kanë fillu dhe tash, kalon në të prokurori publik i shtetit. Që është, besoj që mendrimin e partive që vinë për shtetëllës edhe mësë, do të ndryshohet edhe ajo, do të janë disa përparsi pastaj që mund të ngrenë padi për gjitha kriminelet cilët
në kanë dëmtu dherën këtë shkallë, këtë shtetë dhe sidomos neve shqiptare. Këtë duhet të them se BDI definitivisht edhe kam shkruar edhe kam reaguar, disa herë kam thonë që BDI me që është një nga organizatorët e thirrjes për një koalicionim të përbashkët ose për një marveshe, definitivisht duhet të largon nga procedura ose orari për të taku me vëmëron edhe për të bisedu me vëmëron. Të ullet me LSD-mën disa qështje nëse jo ato pikat për ndryshim kushtetues që kanë premtuar elektoratit, spaku do të ndryshon diçka në shtet, që spaku zgjidhjet e ardhshme kur të vonë të jenë më të lehta dhe më demokratike, edhe kështu që kriminaliteti ata kriminal gjatë asaj periudhe sigurisht që do ta marrin dënimin. Numrat vetëm LSDM BDI nuk mjaftojnë. Jo, është qartë, për atë arsye dhe thash që është mirë gjitha partitë shqiptare të ulen, të lënë ato teket ose dëshirat individuale që kanë, po tash me që secila thirrët se ne jemi për në pika fuqishme, jemi mbështetës, atëherë këtu e kanë rastin që të gjithë të ulen bashkërisht, të krijojnë një fuqi. Normalisht që dhe bisedimet që me LSD-mën që do të jenë pak më të fuqishme edhe më serioze. Vetëm kjo gjë është pozitive që mendoj unë nëse ndodh kjo, a për ndryshe nëse VMRO vazhdon, unë kam frikë se Maqedonia do të shkon të një krizë pastaj edhe më të keqe, do të krijon një shar revolucion nga populli, sepse populli nuk mund më të adoron këtë politikë. Kështu që do të ketë edhe një përkeqësim situatës në aspektin e sigurisë. Kur jemi tek partitë politike shqiptare, zoti Luma, e cekët edhe ju, që parë që lideri i BDI-s me ftesë të ti, pra bëri ftesë për të takuar, për të takuar të gjitha partitë politike shqiptare, për të diskutuar dhe për të bërë një dokument, një doktrinë, me cilin do dalim para partnerit arshëm për formimin e qeverisë së re, me pikat të cilat do t'i kemë për para vetës për t'u realizuar. Dhe tani, në këtë ftesë, pozitivisht ju përgjigj vetëm Lëvizja për Reforma, Partia Demokratike Shqiptare, pra alianca me tre liderët që i ka. Mungoi PDSH, mungoi Besa. Është e vërtet se punët rrjedhen kështu, si që thatë, se dhe si që faktu, por kjo nuk do të thotë se kanë mbaruar gjitha procedurat në drejtim të bashkimit të mandateve shqiptare. Janë gjasat reale që në një takim të radhës mund të bashkohen të gjitha partitë? Unë mendoj ashtu si që veç filluan të vend punërat, unë mendoj se ka shanse, dhe unë këtë kam quajt si një mangësi ashtu them, apo arsye teknike të mos pjesëmarrjes liderit të Lëvizjes Besa dhe të përfaqësuesit të Partisë Demokratike Shqiptare në këto takime, por shanset për të vazhduar janë dhënë, janë publikuar, dhe unë kujtoj se kapaciteti demokratik dhe kapaciteti kombëtar i këtyne përfaqësuesve partive që munguan në këtë takim do të jetë në nivel dhe ata do të jenë pjesë e bisedave të më të tjeshme dhe jo vetëm pjesë e bisedave, unë kujtoj se do të arrijet edhe dhe një konsenzus në brenda shqiptar dhe më të tje do të forcohet pozicioni i shqiptarve për të qenë faktor për përcaktimin e bisedave të më të tjeshme gjithësisht për përcaktimin e mandatarit për formimin e qeverisë, që mandatari, mendoj qeveri e cila gjithsesi për shkak të në raporteve numerike të forcave politike që mund të abajnë këtë qeveri, do tjetë me një stabilitet të brisht gjithsesi, do të ketë me siguri ndërkamza dhe bojkotimet të lojeve të ndryshme nga partia që deri dje ishe pjesë e qeveris, pra nga VMRO-ja, por kur jemi të bisedat, se në qëfar forme duhet zhvillohen, dhe a thuat duhet tipet shans edhe njënës palët, Maqedonasve dhe tjetërs, për të marë pjesë në bisedimet me shqiptarët, unë mendoj se është koha e fundit që VMRO-s të jepet në dije se na shqiptarët mesajet e tyre që nga
aktiviteti politik i vëmëros viteve 90 e këndej i kemi pranuar dhe i kemi kuptuar dhe atje pavarësisht ndryshimeve që bëhen në strukturat, koncepti ideopolitik anti-shqiptar mbetet edhe më tutje dhe kjo u verifikua edhe në vokabularin e fushatës elektorare të vetë vëmëros. Pra, ignorimi i shqiptarve që tjepjet shansë vëmëros tjetë pjesë e biserave, do t'ishte me dhe vërtet një, tani një rikëthim i qëndrimit ndaj mesajit, me një mesaj tjetër fare, se ne shqiptarët tani e tutje ma nuk do të pranojmë kërcnime të lojeve të këtila dhe mbetemi në rrugun ton demokratike për të qenë pjesë e barabart e gjitha veprimeve politike, ekonomike, kështu më radh në Maqedoni dhe ata cilët do jenë të gatshëm, ata forca politike maqedonase që do t'jenë të gatshme të jenë pjesë e procedurave që do na e shpinë drejt finalizimit këtyre kërkesave të shqiptarëve, me ata edhe mund të bëjmë koalicione, bashkëpunime dhe kështu me radhë. Për ndryshe, po që se nuk gjindet forcat këtila nga anë e maqedonasve, ka edhe forma tjera të veprimit të shqiptarëve, cilat unë mendoj se tash nuk është koha për t'i qërë këto tema, për gjithsesi në një emision tash mund të bisedojmë edhe për tema të këtila. Zoti Kadriu, ju përmendet që parë zyrtarizimin e gjuhës Shqipe që s'mund të ndodhi pa 2/3 e votave. Në ndërkohë, Neni 5 thot se gjuhën që e përdorin mbi 20% e popullatës në Republikën e Maqedonisë është gjuhë zyrtare, por nuk e saktëson se si. Thuhet vetëm që është gjuhë zyrtare, përdorimi së cilës definohet më pas me ligjë, si pas ligjit në fjalë. Dhe tani, për ndryshimet të ligjit, nevojiten 2/3 e votave? Jo. Çfarë duhet të ndryshojmë për përdorimin e gjuhës Shqipe? Sepse gjuha Shqipe është zyrtare, por mënyra se si përdoret, ajo nuk është e saktësuar. Nuk është e definuar mirë. Këtë mund të na sqaroni. Po mos sjell një pyetje para se të fillosh, pastaj ta ndërlidhsh me këtë. Parazit të folëm për ligjin zjedhor, që është për një njësi zjedhore, cilë është, do thotë, vazhdimisht ka qenë si premtim edhe i LSDM-së dhe disa partive politike shqiptare. A hi në kuadër të kodit zjedhor që duhet 2/3 e votët, apo ajo mund të ndryshot me ligjë, kështu me 61 deputet, si ndryshim sistemit zjedhor? Si është ajo para parë? Kodit zjedhor është, nuk jam i sigur, më duket është 2/3, por nuk jam i sigur, do e thamë. Po, për kodin së dorë, po. Gjuha Shqipe është definuar në kushtetutë si gjuhë zyrtare. Mirë po, nuk është e barabartë me gjuhën maqedone. Ky është gjithë problemi. Çfarë duhet të ndryshohet në ligj apo në kushtetutë? Të vazhdoj. Dhe thënë, gjuha Shqipe është gjuhë zyrtare, por nuk është e barabartë me gjuhën maqedone. Dhe në kushtetut të ekzistojnë në dispozitën që përmendni ju, në dy paragrafe. Paragrafi i parë që definon gjuhën maqedone si gjuhë zyrtare, dhe paragrafi i dytë që definon gjuhën që e flasin 20% të qytetarve si gjuhë zyrtare, dhe përdorimi i saj si e tillë rregullohet me ligj. Ky është problemi. Nëse unë kur them që duhet 2/3 për ta ndryshuar kushtetutën, nën kuptoj që gjuhën shqipe ta barazoj me gjuhën maqedone, këtë drejtim. Për ndryshe, nuk është i nevojshëm 2/3, shumica e 2/3. Vetëm për përdorim. Po. Nëse ne duam për shembull ta zgjerojmë zbatimin e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare në suaza të një ligji ekzistues ose ndryshime dhe plotësime të këtij ligji, ajo mund të bëhet. S'është problem. Mirpo, asnjëherë në ato raste gjuha shqipe nuk dihet e barabartë me gjuhën maqedone. Dërsa tendenca e subjekteve politike është që të kemi barazi të gjuhës shqipe dhe gjuhës maqedone. Nëse duhet kemi barazi të gjuhës shqipe dhe gjuhës maqedone, domosdoshmërisht të intervenonin kushtetut. Dhe atë këtë paragrafin e dytë ta hiqni dhe të ekzistojë vetëm paragrafi i parë i cili do thotë në Republikën e Maqedonisë janë gjuhë zyrtare gjuha maqedone dhe alfabeti i saj cirilik dhe gjuha shqipe dhe alfabeti i saj. Kjo është ndërhyrja. E tani. Kjo është dispozita kushtetuese. Nëse duam ta barazojmë gjuhën shqipe me gjuhën maqedone vetëm në kushtetut. Jashtë asaj, ne mund të flasim për
për mirësim të statusit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare, për zgjerim të përdorimit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare ose për diçka tjetër, por pa marrë parasysh se sa do të zgjeroni zbatimin e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare, ajo asnjëherë nuk dihet e barabartë me gjuhën maqedone, për çka ju duhet intervenca kushtetuese. Okej? Okay? E tani. Gjuha shqipe është e rregulluar përdorimi i gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare me ligj, ligji për përdorimin e gjuhës të cilën e flasim më tepër se 20%. Edhe këtu intervenca e parë dhe kërkesa e parë e subjekteve politike është ky 20% që të zëvendësohet me gjuhën shqipe. Kjo është kërkesë shumë legjitime dhe nuk besoj se duhet të ketë ndonjë obstruksion këtë drejtim. Pra ky 20% kushtetues dhe në gjithë ligjet ku parashihet 20% të zëvendësohet me gjuhën shqipe. Mendoj që është e kaluar koha që pala maqedonase kanë një farë paranoje, një farë frike nga emërtimi i gjuhës shqipe si e tillë. Pra duhet definohet si gjuhë shqipe. Tani, ne themi që gjuha shqipe është gjuhë zyrtare. Por problemi ekziston te fakti që përdorimi i gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare definohet me ligj. Dhe tani, në momentin kur ju miratoni një ligj, në fakt e keni kufizuar përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare. Për shkak se gjuha shqipe do përdoret si gjuhë zyrtare vetëm aty ku parashëh ligji dhe askund në vend tjetër. Për shembull, ky ligj parashëh dispozita për përdorimin e gjuhës shqipe në kuvent. Dhe thuhet, në kuvent deputeti mund të fletë në gjuhë shqipe. Tani thot aty 20%, po ne do e definojmë si gjuhë shqipe. Në dy, deputeti mund të krijojë një komision të kuvendit në gjuhën shqipe. Dhe nën 3, dispozita e 3 thot materialet për punë deputeti merr në gjuhën shqipe. Pik. Po më propozimin ligjet duhet në gjuhë maqedone. Tani. Nëse thëm, unë si qytetar iniciativë në kuvend, si duhet unë të flas në kuvend? Vetëm ta përfundoj se logjika, do të thonë rjeshmëria logjike e fjalisë. Në këtë drejtim, për shembull, nëse kryetari i kuvendit lëshon një dokument, nuk e lëshon gjuhën shqipe. E lëshon vetëm gjuhën maqedone. Pse? Se ligji nuk parashëh obligim të tillë për kryetarin. Pra, gjuha shqipe, ligji për përdorimin e gjuhës shqipe, në momentin kur e garanton përdorimin e gjuhës shqipe në kuvend, në të njëjtin moment edhe e kufizon atë. Për shkak se e ka përcaktuar vetëm në ato pjesë që i parashëh ligji dhe jo jashtë kësaj. Vetëm të 20%. 20% dhe vetëm në ato fusha, për shembull në këtë kuvend i ke vetëm këto tre aspekte. Në pushtetin lokal më shumë. Dhe në pushtet lokal ka në shumë segmente qera. Për shembull, një paradoks i ligjit thot në funksionimin e zyrtarëve policor. Thot momentin kur një polic e privon një person nga liria, duhet në gjuhën që ai e kupton, që a lexoj të drejtat që i takojnë si personi privuar nga liria. Kjo është absurde. Kjo dispozit nuk e ka vendin madje në ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe, për shkak se kjo është standard evropian. Ju edhe një shtetas thuaj nëse e privoni nga liria në Republikën e Maqedonisë, duhet ta informoni në gjuhën që ai e kupton. Pra, të përfundoj. Ky ligj për përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare ka mundësi të përmirësohet me shumicë absolute dhe ka mundësi të avancohet gjuha shqipe si gjuhë zyrtare. Pa diskutim, mirë po nëse tentimi i partive politike do të jetë që gjuha shqipe të barazohet me gjuhën maqedone, atëherë do duhet vetëm intervenim në kushtet. Po, dhe tani kur jemi këtu tek barazia dhe kushtet që i kanë partitë politike shqiptare për të bërë qeverinë me mandatarin e ri, atëherë çfarë mundet të bëhet në këtë drejtim që të kenë një lloj garancie, një lloj dokumenti të nënshkruar që këto kërkesa, këto kushtet e shqiptarëve do të realizohen. Po jo zakonisht funksionon me arritjen e një marrëveshje për një koalicion, me faktin që janë bërë marrëveshje të shumta, por që nuk janë realizuar në fakt. Pikat e përbashkëta duhet të inkorporohen në një program qeveritar. Kjo është mënyra se si duhet të zgjidhet kjo gjë. Mirë, po ju them, dojmos të ketë marrëveshje për pika konkrete. Se unë për shembull personalisht nuk jam i kënaqur si qytetar kur dëgjoj se premtimi i partive politike është për shembull zyrtarizimi i gjuhës shqipe. Është vetëm një premtim abstrakt, por nuk tregon për shembull konkretisht se në një si do bëhet ajo, si do arrihet dhe në dy në çfarë segmenti, si që përmenda, a do tentojmë të barazojmë atë me gjuhën maqedone, apo jo, nëse jo, atëherë në cilat fusha do të kërkojmë përmirësim
të statusit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë. Është absurde të kaloni përpara qeverisë të Republikës së Maqedonisë dhe shkruan aty vetëm vllada na Republika Makedonia dhe nuk e shkruan në gjuhën shqipe. Është absurde të kaloni te Ministria e Punëve të Jashtme dhe shkruan në gjuhën maqedone dhe në gjuhën angleze dhe jo në gjuhën shqipe, ndërsa gjuha shqipe është gjuhë zyrtare e Republikës Maqedonisë. Pra dojmos të konkretizohen ato pika ku është domosdoshme të përdore gjuha shqipe dhe të insistohet që në ligjin ekzistues pra të zgjerohet hapësira. Mirë po, për këtë, duhet analizë më e holësishme. Kjo nuk bëhet brenda ditës. Nuk bëhet brenda ditës, definitivisht. Se ka shumë fusha që janë të përfshira edhe ka shumë imtësira të cilat duhet i keni parasysh gjatë përpilimit të një ligji më të them efikas dhe pra, më të mirë. Pra, si pas jush, cilat do duhet jenë kushtet kyçe që faktori politik shqiptar të mund t'i thot po qeverisë, formimit të qeverisë re? Përmendëm po, mendoj që partitë speciale, politike veç se i kanë definuar këto kushte. Po, tre funksione. Mendoj që veç se i kanë definuar këto kushte partitë politike, unë shpresoj që partitë politike do gjenë një gjuhë të përbashkët që supaku këto kritere që i kanë të përbashkët ati shtrojnë në një platformë të përbashkët të gjithë subjektet politike, të arrin një konsensus, t'i kalojnë suetat personale. Për shkak se kërkesat e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë nuk mund të jenë aq të ndryshme, një, e dyta, metodat për arritjen e tyre dhe realizimin e tyre poshtë nuk mund qenë shumë të ndryshme. Dhe nuk mund partit politike shqiptare të thirren në faktin se njëra parti është e mire, keqe, jo. Dhe thënë, dojmos të arrihet deri të një minimum i caktuar. Përshka të gjithë partit politike janë të arrihet një standard dhe pastaj mund të insistoj që pa marë parasysh cila parti politike futet në qeveri këtë minimum standard vjetë kuqe që fix, pra për cilën janë marvesh para prakisht mos e cënoj asë njëra nga këto. Dhe ju më pyet një konkretisht cilat. Këta janë ato të cilat ne i kemi diskutuar gjatë kohë, mirë po ju them, nuk është puna vetëm të kriteri që i keni numëror 1, 2, 3, 4. Sistemi instaluar momentalisht i qeverisjes Republikën Maqedonisë cënon të gjithë të drejtat e shqiptarve në çdo segment. Pra, ne kemi nevojë të për demokratizim të shoqërisë, neve ajo na mungon. Neve na mungon demokratizimi në çdo pore të shoqërisë. Neve na mungon demokratizimi në arsim. Neve na mungon demokratizimi në kuptimin çlirim nga kthetrat e politikës të pushtetit gjyqësor. Ne duhet të çlirohemi nga rastet e montuara politike. Po shifni ju Partia VMR ka bërë deputet një kriminel lufte dhe me atë dëshirojmë të bëjmë koalicion për qeveri. Kriminel lufte i shpallur dhe i dënuar me 12 vite burg nga tribunali i Hagës, kriminel lufte që ka vrarë civil të këtij shteti, shqiptar të këtij shteti, i ka vrarë dhe atë bëni deputet. E pritni me tepih të kuq në aeroport kur vjen. Jo, nuk është absurde, nuk është provokim, është vulgare. Ai person është i delegjitimuar, ai person ka vrarë qytetar të këtij shteti që duhet qytetarët të përfaqësojnë në kuvend. Ne deri tani folëm për ato se me cilën parti politike nga tabori Maqedonas mund të bënë, po me cilën duhet realisht të bënë qeveri. Në vazhdën e këtyre bisedave, çka duhet bëjnë shqiptarët dhe si duhet veprojnë? Unë do të bëj përpjekje këtë ta t'jap një spjegim për t'jetë ma i qartë për opinionin nga kënd vështrimi i profesionit tim. Deri tash, ne kemi një shoqëri të sëmur. Shoqëri e cilë është sëmu edhe vazhdon është në gjendje kritike a do mbijetoje ma tutje apo jo. Në shtetin përgjësi, fatë dhe primeve të këtilat cilat i përmendëm pikërisht nga u heqësi i pushtetit gjertanish. Dhe, në që se ne nuk marim masat, pengojmë matutje keqësimin e gjendje sëndetësore të shtetit, të shprehi tashi me fjarë të profesionit tim, atere punët do na ikin nga kontroli dhe ka mundësit në barave shumë keqës. Kështu që tani, detyra e partive politike shqiptare, që për sëri them, unë nuk i kam humbur shpresat, se do të arrin dhe një konsensus njërë mbrënda shqiptar, ta pengojnë
që mos mbaroje keq shteti dhe shoqëria në përgjithësi dhe gjitha institucionet që nalt poshtë funksionojnë ashtu të sëmur. Dhe gjëja e parë është sanimi i gjendjes. Atë duhet ta bëjnë mbasi të arrihet koalicioni që është i gatshëm nga pala Maqedonia për ta bërë këtë punë. Prandaj këtu do të ketë gjithsesi prioritete ashtu si bëhen prioritetet kur kemi një situatë alarmante. Kur kemi një situatë që mund të shqase në çdo moment nga kontroli. Për këtë unë kujtoj se pjesët dërmuse edhe të qytetarve që nuk kanë njohurin shumë të madhe se si funksionojnë dhe ka mund të ece një shoqëri, po që se ipet shansi atyreve që e kanë pru derin këtë gjendje, ta vazhdojnë edhe më të tjetë punë. Rëndaj, unë jam i bindur se shqiptarët në këtë aspekt do jenë ata cilit do të shpëtojnë pikërisht jetën dhe funksionimin e shoqërisë këtu Maqedoni, dhe edhe para opinionit ndërkombëtar, para pikërisht atyre strukturave ndërkombëtare që janë pjesë e Unionit Evropian edhe pjesë e institucioneve euroatlantike, do e shohin pikërisht edhe do ta pranojnë pjekurin politike dhe kapacitetin demokratik të mandateve të shqiptarve në parlament dhe eventualisht në qeverinë e ardhshme. Dhe tani kur jemi tek qeveria, çfarë lloj qeverie duhet të ketë Maqedonia për momentin, zoti Zymberi? Qeveri politike, qeveri teknike, qeveri e pakicës është një opcion që po përmendet shpesh, apo një qeveri e koalicionit të zgjeruar? Që unë kam qenë në fillim gjithherëm shprej që Maqedonia si nevojitet një qeveri teknike. Mirë po, duke analizuar pak më thellë situatën edhe ngjarjet që janë, gradualisht më heket ai besim që ajo qeveri teknike do të krijë punë. Por kundrazi do të rehabiliton palën e vëmëros, e cila sigurisht në marrëveshje do të jetë natë qeveri teknike do të ketë marrëveshje për mos arrestimin e disa njerëzve ose dhe një amnesti e cila do të jetë si kusht për atë qeveri teknike. Për atë arsye, pra qeveria teknike eliminohet pi mundësisë, mbetet e vetë me mundësi e shumicës për cilën edhe bisedum më parë, që bëdhi duke i grumbullu gjitha partit politike shqiptare votat këto mandatet që i kanë, një koalicionim me LSDM-n do tjetë një intervenim shumë i shpejt brenda institucionit shtetit, do tjetë një pastrim i gjitha strukturave shtetërore të cilët vëmëroja me të cilët ka shlu rojnë në gjithë pore të sistemit, besoj që aje që rënjosje e asaj strukture të kriminalizuar të vëmëros, do të sjell një anë pozitive, cila pastaj sigurisht se nga këto zgjedhje edhe LSDM edhe vëmëro kanë nxjerrë një mësim të fuqishëm se pa votën e shqiptarëve ose pa bashkëpunimin e shqiptarëve edhe një nuk mundet, edhe e dyta fjalori nacionalist definitivisht kuptohet se mo ka marrë fund. Në këto rrethana, në këto situata që koha po hes, njerëzit po ngriten, të flasësht akoma për një nacionalizëm cilin e ka shprej vëmëro dhe përmënerit dërtash, ajo është një diçka shka realisht para kohë i të regon ish partnerit koalicionit bëdhis që nuk mund është bësh koalicion me ne. Dhe tash numërët flasin shumë qartë, denimin bëdhi duhet t'ja jepë vëmëros, që edhe ta vetëdison edhe ku thamë të shkon në opozit për të pastru ki kriminalitet nga shtetë. Në bastë të bisedave këtu që zhvilluam, më kujtoj se përgjigje pytjen tuaj është pikërisht qeveri e pakicës. Qka do të të tërë? Me siguri, Kadriu do të apërëtësoj ma pëtje, e do të tëtë se partit politike shqiptare, që kanë normal numër aqë sa kanë të mandateve, bashkë me partin tjetër Maqedona, si që ka po ashtë numër pakët kërshi fituësit, bëjnë qeveri që funksionon, ma dje mund të funksionoj edhe gjatë ko, edhe me sukses për të dalë njëherë në rendë parë për të shpëtu, ashtu të them, shtetin apo pacientin, dhe mandej të filohon, të gjurumon edhe rrug tjera për të rehabilitu dhe për të nxerë
në mënyrë komplete edhe institucionet, edhe vetë shtetin nga kriza. Sa pra, do të kishte qenë kohë zgjatja e kësaj qeverie? Ajo është çështje tjetër, varësisht, ajo varet tani prej kërkesave, ashtu të them, atë që thash prioriteteve që do të vehen në listën e prioriteteve dhe një nga një do të zhvillohen punët drejt realizimit aty në kërkesave. Kohë zgjatja këtu ne nuk mund të parashohim, por megjithatë jo aq sa zakonisht zgjasin mandatet 4 vjeçare të qeverive të këtilla dhe në çdo moment mund vije eventualisht edhe ndonjë bojkot eventual të vëmëros, të mos merë pjesë, bie fjala mbas krejt të në gjarave që nuk përjashtohet, mos merë pjesë në parlament, edhe parlamenti me atë trup votuos që do të ketë prej, se di tash sa do të jetë ai numri, bie fjala 20 edhe 49. 69 gjithse. Gjithse 69 që kuptohet nuk mund të funksionoje, edhe pse është bërë për pjeke për pare të bëhen format këtila të funksionimit të parlamenteve dhe qeverive në bas të punës së këtil të parlamenteve, por ato qeveri s'kan qenë stabile dhe nuk kanë jetë afat gjatë, që do të thotë se gjithsesi për një kohë të shkurt duhet përgatitemi edhe për zgjedhjet tjera. Por, me gjitha ta, kjo pjesa, kjo shumë me rëndësi për ta eliminu, për ta izolu virusin e dëmtimit të shoqërisë, duhet bëhet gjithsesi në këtë mandat. Më lidhë, nëse më duhet të shtoj diçka që lëshoa, ndërë kërkoj falet e këndryu. Formimi kësaj qeverie që thash me LSDM-n dhe gjitha partitë politike shqiptare nëse arrijën të përfshihen në këtë qeverisje, besoj që do të jenë shumë pozitive në aspektin e marrëdhënieve ndërnacionale që LSDM vetëm ka dhënë shenja pozitive që mund të bashkëpunon me shqiptarët edhe janë të vetëdijshëm se pa rehabilitimin e shqiptarëve, do thotë në një nivel të barabartë, nuk ka shtetë. Këtë unë kam pas rast të bisedoj edhe me disa funksionarët të lesë dhe mas në aspektin shëshërorë, kështu që duke pirë kafe, kam vërejt të ta se kanë një interesim qërë zakonshëm për ti ndërtu raportet të mira me shqiptarët. Ato bile ankohën edhe akuzojnë ish liderin e tyre, i cili 25 vite ka zvarrit qështjen shqiptare, që kanë mund disa qështjet zgjidhen që në përpilimin e kushtetutës parë. Dhe sigurisht Maqedoni nuk du t'i ketë këto probleme. Dhe atmosferë pozitive që shoftë të lesë dhe maja, sigurisht se me këtë koalicionim do t'i zbut mardhënje dhe sigurisht në zjedhe të ardhëme do t'jem disa raporte pak ma ndryshë dhe shtetit besë që do të frimos pak jashtë nacionalizmi. Po, normalisht marveshe, ato gjitha përfshinë në marveshe. Sepse në fushat gjithka mund të premtohet, mirë po, asë liderin e lesë dhe mësë nuk e obligon ligjërisht me asë një ditë që mund të zyrtarizohet gjua Shqipe. E kanë pozicionin që në gjdo moment të rizikojnë nga qeverisë zotin Zaje. Nëse nuk i përpërin... Ajo thanja popullore besnik bënu besmë zen, por sido që tjetë kjo është politikë, këtu nuk ka gjëra, do më thanë dashuri... E ka mundësin partijë shqiptare në gjdo moment të rizikojnë zotin Zajevin pi qeverisjes. Dhe këtu është i detyruar zotin Zajevi që ti plëtson gjitha ato kërkesa që i kanë shqiptarë, që janë të mundshme tash, se shqyqon në gjdo marveshe ka dhe kompromise në bazë të mundshme së që janë, se nuk mund ti rëthonat janë ndryshet i të bëshë kërkesa, ndryshet janë është dhe thotë qëllimisht ka marrë me bisedur, po mësë më marrë veshë. Realisht në këto rëthona ka mundësi për të gjithë një gjithë përbashkët dhe për të vazhduat qeverisje e cila thash pastaj do të zgjidhë gjitha ato çështje të cilat janë penges. Po, zoti Kadriu? Unë dhe thënë, ka... Ju përjashtuat qeverin teknike? Po, kam argumente për atë. Dhe thënë, ka biseda dhe argumente se thënje muhabete se shqiptarët nuk duhet të mbështeten shumë në LSDM-n për shkak të kaluarës, që është okej, qëndron. Unë mendoj që VMRO duhet të mbaj përgjegjësi për politikën e saj anti-shqiptare për këto 10-15 vite. Dhe thënë, ne nuk dim si do sillen të dyja palët në të ardhmen. Mirë po, nëse mbetet VMRO në pushtet, ne e dim që do të kemi një status quo dhe do të kemi blokim të procesit
të eurointegrimeve, obstruksion të punës së prokurorisë speciale që nënkupton që drejtësia nuk mund të vinë në sipërfaqe, rrezikojmë që të kemi përsëri raste të montuara politike, kontroll të mediumeve absolut, dhe ashtu me radhë, mos i radhis. Kur përkeqësim të situatës. Përkeqësim ose edhe status quo, domethënë si thonë në popull, më keq se kaq s'ka ku vend më. Prandaj domethënë koalicioni i këtill që zoti Luma e definoi pakicës dhe ju gjithashtu do të thënë nënkupton që bëhet fjalë për parti që nuk kanë shumicë në kuvent individualisht dhe nuk kanë më shumë se njëra parti, pra jo njëra parti ka fituar zgjedhjet në kuptimin ka më shumë mandate, mirë po partitë tjera bëhen së bashku dhe në aspektin e legitimitetit nuk ka fare dilema, për shkak se kushtetuta flet për numrin 61, kush arrin i pari te 61, ju mund të keni 50. Dhe ne kemi pasur në parlamentarizmin e Republikës Maqedonisë, kemi pasur një situatë në fillim të viteve 90-94, më duket ishte, nëse nuk gaboj, kur partia që i fitoi zgjedhjet, megjithatë nuk arriti të formoi qeveri dhe formon qeverin partitë tjera që arritën të sigurojnë 61. Pra, unë jam për një qeveri politike, dhe ne, shikni, nuk duhet ne të presim që gjithmonë qeveria të ketë 2/3 votave. Toni, numri 2/3 të votave nuk është paraparë në kushtetut rastësisht. Është paraparë jo që një parti t'i ketë dhe pastaj të ketë pushtet absolut, të mundet të ndryshoj kushtetut në kur të dëshiroj. Por është paraparë si një numër që kërkon një konsensus më të gjerë në kuvend për arritjen dhe realizimin e interesave që janë më të rëndësishme për shoqërinë. Pra, ne mund të kemi qeveri stabile edhe me 70 deputetë. Edhe me 67, qeveria stabile, derisa ajo funksionon në rregull. Pra nuk duhet kemi ne kërkesa që gjithmonë qeveria të ketë 80 deputet në kuvent. Ajo përkundrazi mund të transformojë gjë që kemi pasur fiks, pra që kemi pasur situatën, mund ta transformojë pushtetin në pushtet absolut që pastaj është vështirë të kontrollohet. Pra si thot një profesor maqedonas, e dim të gjithë, profesori Denko Malevski thot, mirë se erdhët në pluralizëm, në një kolum të tij që e shkroi para një jave. Pra mirë se erdhët në pluralizëm, pluralizmi këtë e nënkupton. Pluralizmi nënkupton pjesëmarrje të mëtej për subjekteve politike në kuvend dhe fiks, pra insistohet që ato të bashkëpunojnë ndërmjet tyre. Edhe këtë që zoti Zymberi e përmendi, pra në çdo situatë kur për shembull njëra parti, cila do qoftë Maqedone, nuk i qëndron asaj çka e ka premtuar ose për çka janë marrë vesh, atëherë partitë shqiptare gjithmonë kanë mundësi të shkaktojnë krizë qeveritare duke kërkuar një mosbesim të qeverisë deri te kuvendi që dhe qeveria mund të bie dhe eventualisht të shkohet me formim të një qeverie të re ose eventualisht të nxitet mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme. Qeveria teknike për mua nuk është efikase në këtë moment, për shkak se qeveria teknike, nëse e definojmë si pjesëmarrje të të gjithë subjekteve politike në qeveri, qeveria teknike nënkupton pjesëmarrje edhe të vëmëros. Dhe pjesëmarrja vëmëros do jetë në një pjesë goxha të mirë për shkak të numrit të deputetëve që e ka. Dhe pjesëmarrja vëmëros në pushtet do të pengojë procesin e daljes nga kriza. Do të pengoj për shembull funksionimin e prokurorisë speciale, po ashtu do të shfrytëzojnë të gjithë mekanizmat që veç se janë instaluar në mënyrën e funksionimit diktatorial që unë e definova pak më herët. Pra, një situatë e tillë për mua është e pavolishme në një. E dyta, pse e formojmë qeverinë teknike? Flitet që qeveria teknike të formohet me qëllim që të zgjidhen disa çështje madhore, për shembull të zgjidhet çështja e emrit. Dhe të gjithë ta mbajnë përgjegjësinë. Mirë, super, si ide. Si do ta zgjidhni çështjen e emrit? Çështja e emrit nuk zgjidhet vetë. Ju keni kontest me një shtet tjetër. A jeni të sigurt se Greqia momentalisht është në disponim të zgjidhë emrin? Çka nëse Greqia thotë, mirë, thotë ju do të emroheni Greqia Veriore. Do e pranoni jo këtë zgjidhje? Pra çështja e zgjidhjes së emrit nuk varet nga vullneti i subjekteve politike se janë në krizë tani dhe qeverinë teknike e kanë formuar të zgjidhin kontestin me emrin. Kontesti me emrin është kontest bilateral me një shtet tjetër dhe duhet të uleni me shtetin tjetër. Dhe Greqia thot, mirë, do ulemi, do bëjmë negociata dhe na ato negociata vazhdojnë, sa do zgjasi qeveria teknike. Sigur që shkan zgjat që 20 vite. Të lutem. Në dy, po ashtu problem tjetër, themi qeveria teknike të për shembull zgjidhë çështjen e mandatit prokurorisë speciale. Po ne brenda qeverisë teknike e kemi vëmëron që është kundër prokurorisë speciale. Si presim ne që qeveria teknike t'ja zgjasë mandatin prokurorisë speciale? Ose qeveria teknike të organizojë zgjedhje? Ne këto zgjedhje i definuam si zgjedhje
të mira, të drejta, të lira, demokratike, sa herë do mbajmë zgjedhje, derisa dikush ta fitojë 2/3 të votave. Do të thënë, për moment, mendimi im është që qeveria teknike nuk ka vend që të formohet, mendoj që duhet të formohet një qeveri politike, cila do të nxjerrë Republikën e Maqedonisë nga kriza, megjithatë rrezik që e ka fakti që ajo qeveri nuk do të ketë mbështetjen e 2/3 të deputetëve. Pra, ndryshime kushtetuese, çështje më të rëndësishme nuk do të mund të zgjidhen me automatizëm, mirë po me kalimin e kohës, me stabilizimin e shoqëris, po, demokratizimin e proceseve në shoqëri, çlirimin e pushtetit gjyqësor, dhe unë po ashtu e mbështes mendimin e zotit Zimberi që tha se edhe prokuroria speciale, do të thonë ajo ka një mandat të caktuar, ndoshta pas një periudhe kur pushtetit gjyqësor të çlirohet nga kthetrat e politikës, ndoshta edhe nuk do të ketë nevojë që të ekzistojë, madje ne në gjykatën penale vetë se kemi pasur prej mbrenda një rezistencë që i është bërë kryetarit të gjykatës penale, pak pra ka gjyqtar që të mirë që duan rastet i zgjidhin në mënyrë të drejtë, mirë po presioni që u është bërë atyre u bërë e pamundshme në fakt ta kryejnë dhe ta ushtrojnë funksionin e tyre si duhet. Prandaj unë mendoj që Partitë Politike Shqiptare duhet të kenë parasysh jo vetëm interesat si kërkesa 1, 2, 3, 4, por duhet të kenë parasysh demokratizimin e të gjithë shoqërisë dhe të gjithë shtetit, për shkak se në një shtet demokratik kërkesat e shqiptarëve mund më lehtë të realizoni, nuk keni diskriminim sistematik në çdo fush. Përfaqësimi drejt dhe adekuat kanë ngjecur për shkak se kemi punëtorë net që janë punësuar dhe rrinë në për shtëpi. Për shkak se politika e vëmëros ishte unë do t'ju jap rrogë vetëm ju mos na prishni rahatllëkun neve në përzyrat ku jemi komot. Dhe ashtu me radhë, procese gjyqësore të realizojnë në mënyrë të drejtë, pra sistemi gjyqësor është shumë i rëndësishëm, liria e shprehjes së gjyqësorëve. Dhe përfund, do shta nga një minutë, sepse jemi fare në fund të këtij debati, për një 5 minuta fillojnë edhe lajmet, pra edicioni i tretë i lajmeve. Si do ta kishit komentuar deklaratën e fundit nga Bashkimi Evropian, zonjës Kocianqiç, pas përfundimit të rivotimit në Teartë dhe sa do pak rezultateve përfundimtare nga ana e KSZ-s për këto zgjedhje, dhe ato nga Brukseli thanë që Brukseli nuk do t'ja uroj, do të uroj vetëm formimin e qeverisë. Formimin e qeverisë, por jo dhe fitoren në këto zgjedhje. Pikërisht kjo që na biseduam tani, po, pikërisht këtë, për këtë që biseduam na, po, gjithsesi. Ai ishte rastësishme kjo apo ishte? Ajo është porosi, ai mesazh. Dhe këtë në rënd të parë duhet të kuptojnë shqiptarët këtë mesazh. Pra, do më thanë, në që se na jemi me të vërtet për vijën euro-atlantike, për inkuadrim në këto institucione, për profilizim të mirëfill të institucioneve demokratike, funksionimin e demokracisë, do më thanë, çdo institucion të ketë demokraci funksionale. Pra, kjo kërkohet nga Unioni Europian, nga deklarata e Kocianqiç, që ata janë me gjithatë diplomatë, se s'kanë se si të thonë ndryshe. Këtë, pra, ky mesazh në rend të parë duhet kuptohet nga ana e taborit, tashi të them, të mandateve të shtetit. Apo ndoshta pak të indignuar edhe nga vetë prononcimet e liderit të vëmëros me retorikën e tij nacionaliste që nuk dëshirojnë më të... Unioni Europian nuk preket nga primitivizmat. Ato e kanë logaritë që është një qasje të primitive të vëmëros. Edhe vëmëroja, tashi, duhet mendoje për mbrenda strukturave të veta për një reformim rënjësor të vetë kësaj partije, po që si adon të mirën Maqedonisë. Për ndryshe, edhe ata shumë shpejt do të pësojnë debak. Unë pak të të largojmë kësaj pyqe, sepse ndoshta dhe Bekimi do të përgjigjet. Mas shumë ti mua që shfrytëzoj këtë moment fundit këti emisioni, të apeloj dherë të partitë politike shqiptare, si do mos të liderët e këtyre partive politike, që sharjet, ofendimet, nënçmimet t'i lanë anësh për këtë moment. Ja tash Kombi Shqiptar kërkon unitet të përbashkët, ja asë një herë më parë, dhe pra të arsye thomë që të gjithë partitë politike, të strukturat e tire në të ndikojnë që s'pa ku të ndërprehen këto sharje që vazhdimisht përmes rriteve sociale, përmes pres konferencave që përjapin, ato
ofendime realisht pengojnë atë koalicionin të cilin pe kërkojmë gjithë shqiptarë. Unë dëshira ime, ëndra ime është që një herë për gjithmonë, një herë në jetën time të shoh partitë politike zbashkë dhe zbashkë duke vepruar. Besoj që atë dëshirë e ka çdo shqiptar, s'paku pak që ka ndjenjë shqiptar. Të bashkohet veprimi i partive politike shqiptare. Po, është e domosdoshme, do të thënë nuk duhet të vendojnë interesat. Unë mendoj që mos pjesëmarrja në takime që u organizojnë me subjekteve politike është fakt vendosje interesave të ngushta partijake përpara interesave kombëtare dhe kjo është gabim. Kjo është gabim, duhet mos të vendojnë interesat s'para të shqiptarëve, është momenti vërtet. Do hiqen fletat për takimet e radhës që janë të planifikuara pas unë shpresoj që do të hiqen, por do të edhe mos hiqen, për shkak se tradicionalisht ne kemi dëshmuar që kemi prirje të kemi sueta, madje edhe krijimi i partive politike shqiptare në semerni të gjithve ka qenë si rezultat i mos marrëveshjes së personave të caktuar në suazat një partie politike dhe pastaj për shkak të suetave personale dhe keni shkëputje gjithmonë. Përndryshe deklaratat e zyrtarëve të Unionit Evropian në kuptimin se ne do urojmë kur do formohet qeveria dhe jo kush ka fituar zgjedhjet, e interpretoj thjesht se VMRO-i ka fituar zgjedhjet, por nuk do të formohet qeveri. Unë ju falenderoj për pranin tuaj në këtë debat, shpresoj që dham një kontribut dhe i sqaruam disa çështje. Sigurisht se kalkulimet e partive politike do të vazhdojnë deri në fund të javës, por edhe pas festave të fund vitit, ky është argumenti i fundit të nderuar shikues për këtë vit. Ne shihemi vitin e ardhshëm, pra 2017, në emër të stafit të debatit argument, gëzuar festat, gjithat mirat. Shihemi në debatin e ardhshëm.